sa do të jetë vlera e kësaj shprehje racionale për x plus 1 thyje për x barazim me 5. Atëherë shkruajmë. Thjeshtojmë shprehjen racionale duke përdorur rregullat matematikore. 1 thyje për x minus x thyje për x minus 2x minus 1 thyje për x. Kjo është e barabartme. Emrusi për x-in dhe 1-in është vet x-i. X pjestu për x është 1, 1 her 1, 1. Minus 1 në x, ose x pjestu për 1 është x, x her x, x në 4. Thyje për, emrusi për bashkë për x-in dhe 1-in është vet x-i. X her x, x në 4. Minus 2x plus 1. Kjo është e barabart. X me x thjeshtohet dhe kam bet. 1 minus x 4 thyje për x 4 minus 2x plus 1. 1 minus x në 4 orë, thyje për. X 4 orë minus 2x plus 1 është x minus 1 krejt në 4 orë. Minus x në 4 orë është 1 minus x her 1 plus x dhe shkruajmë. Thyje për. X minus 1 krejt në 4 orë është si kur të theme 1 minus x krejt në 4 orë. 1 minus x krejt në 4 orë, ja po e shkruajmë. 1 minus x krejt në 4 orë. 1 minus x her 1 plus x. Thyje për. 1 minus x krejt në 4 orë është 1 minus x her 1 minus x. 1 minus x me 1 minus x thjeshtohet dhe kam bet. 1 plus x thyje për 1 minus x. 1 plus x thyje për 1 minus x. Kjo pra është shpreha pas.